aktualisht, aty ku ti ndodhesh, çfarë detajesh mund të përcjellim? Përshëndet Arlin, unë ndodhem në pikërisht në sheshin kryesor të Durrësit përballë bashkisë së qytetit të Bregdetar, atje ku për 12 vjetë në radhë u drejtua pikërisht nga Vangjush Dako, personi i cili është arrestuar ditën e sotme nga me urdhër të SPAK dhe disa ish zyrtar të tjerë të kësaj bashkisë për akuzën e falsifikimit të dokumentave dhe shpërdorimit të detyrës, bëhet fjalë për një pallat lagjën 5 të qytetit Bregdetar, i cili është dëmtuar nga tërmeti, dhe përpasoj banorët e këtij pallati e kanë denoncuar këtë rast në SPAK pasi ishin ngritur disa kate pa leje në këtë pallat nga projekti fillestar, dhe sipas banorëve ka qenë pikërisht shtimi i këtyre pallateve pa leje çka ka çuar atë në fund të gradës së katërt, le të themi, siç edhe është përcaktuar nga grupi i punës i asaj kohe, i verifikohet dhe dëmet e shkaktuara si pasojë të përmjetit të datës 26 nëntorit të vitit 2019. Ndërkohë, turqet e Durrësit nuk ka zhvillime për sa i përket në tensionit dhe temë dhe problemet të cilat të mund vinë nga policia, pasi policia Durrës ka qenë thjesht vetëm për procedurë, ka qenë vetëm thjesht për shoqërim të SPAK-ut, i cili ka qenë ky fundi që ka rëshuar këto urdhra arreste dhe ka qenë pikërisht në këtë fundit i cili i ka zbatuar ato urdhra arreste. Sipas informacioneve të mia bëhet fjalë për 10 urdhra arreste të rëshuara, 7 prej urdhra arresteve janë arrest me burg, ndërsa 3 urdhra arreste të cilat gjenitime bëhet fjalë për 3 femra të cilat janë ish zyrtare të bashkisë së qytetit Durrësit, për të cilat SPAK ka vendosur që ato që të vazhdojnë pjesën e hetimeve të kësaj ngjarje të vazhdojnë në arrest shtëpie. Dërsa për personat e tjerë, për 7 personat e tjerë, përfshi edhe ish kotarin e bashkisë së Durrësit. Do të sqarojmë diçka, njoftimi që ne kemi flitet se zoti Dako është prangosur. Saktësojmë dot pikërisht këtë detaj, pra është prangosur zoti Dako dhe personat e tjerë ish funksionarë të bashkisë së Durrësit apo janë ende në kërkim dhe mbeten t'ju nënshtrohen procedurave? Në dinin time ka disa ditë që SPAK këtu në Durrës ka vepruar, fillimisht e ka pritur zotin Dako ditën e premte të javës së kaluar në ambientet e SPAK atje ku është gjetur, dhe me sa duket i kanë dhënë edhe orientime që mos largohet deri në përfundim të procedurave, dhe pikërisht në paradigmën e sotme ai është marrë drejt Tiranës pikërisht nga oficerët e SPAK të cilët e kanë shoqëruar. Për sa i përket pjesës tjetër të personave të cilët për të cilët është lëshuar urdhër arresti, nuk kam një informacion të saktë nëse janë në ambientet e SPAK të arrestuar tashmë apo ndodhen në kërkim. Leonida, flasim pak për atmosferën, figura e zotit Dako politikisht është mjaftë fort për shumë vite më radhë, krahas faktit që ai ka qenë titullar i institucionit edhe në aspektin administrativ, por edhe politik, ka qenë i angazhuar dhe në zgjedhjet ndryshme, proceset zgjedhore të cilat janë zhvilluar. Çfarë mund të themi në lidhje me këtë? Pra, çfarë impakti mund të ketë si zhvillim ky tek qytetarët në Durrës dhe aty pranë në zonën ku ti ndodhesh? Në fakt, Arlin, prej 4 ditë, sepse lajmi që ka disa ditë që qarkullon për arrestimin e Dakos, në zyrat e bashkisë dhe të gjitha drejtorive që janë në varësi në bashkia Durrësit, që të cilëve të pjestartë ose stafet e të cilave të drejtorive kanë punuar një kohë të gjatë me Dakon, kanë qenë totalisht të heshtra dhe kanë qenë në pa mënyre të keqardhur për këtë lajmë që po qarkullon, të pasi kanë ka kaluar një pjesë të mirë të jetës pas si e the pas parë që ka 12 vjet Dako që drejton bashkinë e Durrësit dhe kanë punuar pothuajse për 12 vjet me këtë kryetar bashkie, me të cilin përveç se një marrëdhënie e prorë vartës kanë krijuar edhe marrëdhënie shoqërore apo edhe familjare apo miqësore. Pra në farë mënyre Dako është një kartë shumë e fortë në qytetin e Durrësit dhe për çdo gjë, qoftë për zgjedhje, qoftë për gjithçka, i cili Dako ishte një figurë që për shumicën e qytetarëve të Durrësit ka qenë një figurë të pozitive, pasi
mbaronte punë, ishte njëri dashamirës në përgjithësi, qoftë me vartit e vetë, po qoftë edhe me qytetarët e thjeshtë. Në farë mënyrë nuk është pritur mirë kjo arrestim me pak fjalë.